Na lehtë. Mohamed, hajde ma shpejt vëlla, mos gutu ma shpejt se kena xhirim sonte, ej. Hec shko, çka kena me morë ma shpejt. Sonte më repitetve kena. Sonte? Po. Po s'un rrin kur një. Qysh s'un rrin, po me Mercedes jem, hec ma shpejt. Hajde unë po të prit hip. S'un rrin, kush s'ka shansa me mrri hiç. Qysh po s'ka shansa në tetë kena xhirimin, vëlla. Po na me aeroplan si për shkollë, vëlla. Hajde, hajde, gutu ma shpejt, hajde vëlla. Po s'un rrin kur qysh. S'ki shansa me mrri. Qysh s'un rrin? S'un rrin, vëlla. S'ke ajo që. Shaki? O, s'jam mirë. Sadri? O, s'jam mirë, Allah. O, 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 çfarë shtrëngimi. O, thërë ambulancën, Allah, se s'jam mirë, pasha Zotin me ke stres. Për e mirë ke? O, s'jam mirë. O, Allah. O, thërë ambulancën, pasha Zotin. O, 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 çfarë shtrëngimi. O, Mohamed. Alo, ndihma shpejt? A ka mundësi një ndihmë shpejt qëtu te hipi përballë? Po, te rruga sa jep, te hipi. O, ma shpejt. O, di qa pasha O. O, më në më të marrë, vëlla. O, çfarë shtrëngimi, vëlla. O. O, së mërë, O, di qa pasha Zotin. Koku çfarë shtrëngimi. O, zat. Hajde ma shpejt, ma shpejt. Zotri, zotri, çka ki? O, shtrëngime në gjoks, marë. Shtrëngime në gjoks? Që sa kohë kanë fillu? O, qëtash, Zërë stresi xhirimit. Merr frymë thellë, merr frymë thellë, hapi sytë. A po të kujtohet krejt? Po. Zotni, çka të ka ndodhur? Ku jam bre? Mirë është. Barrelo, një vijë venoze. Po. Po, ma shpejt. Që vetë qetësohu, qetësohu këtu. Po. Qetësohu. A të ka ndodhur ndonjëherë kështu? Po, është hera e parë? Po, kur një të po zërë, si, si. Si, këtë më. A përdor terapi? Po, jo, bre. Glukozë. Po. Mos u shqetëso se mirë je. Po. Veç qetësohu, zotni. Qetësohu, Po. lutem. Veç qetësohu. Po, s'jam. Zotni, mundohu. Po. Mundohu m'u qetësu, të lutem. A ka fillu dhimbja e gjoksit më të Po, mbaj? po, është e një gjokës kam shumë. Po. Mos u shqetëso, tash ki me ardhë ka dalë dale me neve. Po, Në rregull është. Barrelën. Po, Ki m'u shtri qëtu në barrelë. Mos u shqetëso, kena me shku deri në spital. Kena me bo një kontroll. Lutem lëvizjet sa ma sa ma sa ma të tolta. Hajde të lutem. Tjetrën kam O, nona. Në rregull. Shtriju ka O, dalë. pasha Zotin, ma Shtriju, nona. shtriju. O, ma o, pasha Zotin. Shua kry ka dal? O, Super, o. Nitrodon klometal, lutem. o, nona, ve. Jo, të shka. A je mirë zotni? O, shtrëngime në gjoks, marë, o. O, o, o. Një shani, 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 shani. Shtim. Hajde se. Ose godni? Mos u shqetëso, tash ki me ardhë me neve deri në spital. Oh. Lutna. O, inshallah, më kalë. Ka dalë dalëm. Jo. Zotni. Jo. Urno. Mirë është, mirë është. Ej, një, dy, tre. Mirë është. Shtriju. Shtriju kokën. Shtriju kokën poshtë, lutem. Hajde. Zejnë, vënë infuzionin aty. Zejnë, infuzionin janë. Rregull, se më tash të ndreqi. Çfarë moshe je zotni? O, 32. A përdor terapi Jo, shoqëruese? jo, jo. Jo. Do të thotë ma herët nuk ka ndodhur, është hera e Po, jo. parë. Hera e parë, një. Që sa kohë të ka fillu që kjo dhimbje? O, që tash më njerë, më rrugë. Qëtu Mirë. kesh të shku njerë. Qetësof, tash kena me shku gradualisht oksigjenin. Që oksigjenin? Në emergjencë, lutem, lut. A pe nin veten ma mirë? Ma mirë, ma mirë. A kanë fillu dhimbjet e gjoksit me të ngol? Po, ka pak. Mirë është. Probleme me lukth a ke pas najherë? Po, asnjëherë. Jo, a? Kur e ke vizitu mjekun herën e fundit? Para 6 muaj. A je konë në rregull? Po, mirë, krejt. Mirë. Parametrat për momentin i ki mirë, tash të shohim më tutje. Prej nga je? Ferizaj. Ferizajt. Çeli sytë merr frymë thellë, lutem. Edhe liro frymëmarrjen. Ngadalë. Ule kokën, ule kokën, lutem. Qashtu. Parametrat vitale janë gjitha në rregull. Hjekja oksigjenit. A po mundesh me marrë frymë mirë? Po, tash mirë. Mirë është. Se mirë i ki parametrat, dhe thot, tash vetëm për një kontroll dhe për mu... Mirë është. Gjithçka është në rregull. Shumë i tash ti. A më rëna më Edhe pak, zotni, veç qetësohu ti. Se ka mundësi edhe prej stresit me t'ardhë kjo pjesë. Po. Nuk po shohim diçka një problem serioz. Shohim tash më tutje. Oh. Muje si? Oh, më sekundë. Oh. Oh. Qëtu nali. Nali dikon qëtu. Oh. Oh. E. O mirë me mos jam po. Xhirimin e kom po se jem konë tu gut, për gut, se s'kam kurgjo. Do të thotë mirë je me shëndet, a? Mirë me shëndet, po ju bëj apel gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, mos e po keqpërdorni ndihmën e shpejtë. Thirrni vetëm kur keni nevojë, sepse duke e thirrë pa lidhje, ja jepni një mundësi të smutit. Këtë rast siguron, unë s'jem konë i smut. Me na fal, faleminderit shumë. S'kemi çka bëjmë tjetër sen. Faleminderit shumë QKMF-së Ferizaj.